Falenderojmë Allahun subhanehu ve teala që na ka bashku me këta trima e me këta luaj të dolet e l'islam filiraku e shem. Në Kaçanik është hapur e pame për lavdrim Muaxhelin, kurse vrasin e ti e kanë konfirmuar familjarët e ti. Në dalje të qytetës së Kaçanikut është hapur e pame 5 ditore për vrasin e gjihadistit lavdrim Muaxheli. Gjaxha i lavdrimit ka thënë për Radio Televizioni 21 se për vrasin e lavdrimit janë informuar nga një shok i tij nga Siria. Ndërkohë edhe hoxha i xhamisë së qytetit në Kaçanik ka thënë se është vrar lavdrim Muaxheli. Në Kaçanik është hapur e pamje për vrasjen si shtojnë të lavdrim Muaxhelit. Djali i vllaut të tij thonë se ai është vrarë dje, kurse e pamja do zgjas 5 ditë. Këtë e ka konfirmuar sipasi një shok i ngushtë i tij i luftës në ISIS. Policia e Kosovës i ka thënë ekipit tonë se është informuar nga qytetarët për vrasjen e lavdrimit. Unë akoma nuk kam ndonjë informacion zyrtar, mirë po nga informantat nga terreni, kemi informacion se është hape pame për vdekjen e lavdrim Muaxhelit. Vetëm këtu dëgjojmë se në fshatra dikun. Jo, këtu është Kaçanik dikun, është në një lokacion ku është hape pamja. Sepse njëri është nga Kaçaniku. Dhe keni kontaktuar ju me familjarët e tij në diçka këtu? Ne personalisht jo akoma nuk kemi kontaktuar. Ekipi polizë? Unë nuk kam informacion se është kontaktuar drejt për drejt deri më tani, kemi informacione indirekte. Të e pa konfirmuar më razë zërtarisht. Do më thamë, keni informacion se mund tjetë i vdekur? Kemi informacion se mund tjetë, po zërtarisht e ndë unë nuk kam të një konfirmim. Bashkë me lavdrim Muaxhelin, sot është raportuar se është vrar edhe Bilal Haqifi, vëllai i komandantit të shqiptarëve në ISIS, Ridvan Haqifi. Mediat, duke u thirrur në burimet e Ministrisë së Brendshme të Kosovës, kanë shkruar se lavdrim Muaxheli dhe Bilal Haqifi kanë dhruar jetë gjatë luftimeve për ISIS. Lavdrim Muaxheli, që ishte lideri i luftëtarëve shqiptar në grupin paramilitar të Shtetit Islam të Irakut dhe Shamit ISIS, në luftë në Siri e Irak kanë punuar për KFOR-in amerikan në kampin Bonsil dhe për NATO në Afganistan. Gjithë botës që kanë ardhur këtu me mbrojtë derën e motrave.